Miq Prizmës, përpara se të bëja këtë regjistrim në studio, editova një video të vitit 1993, mos gabohem, në prill, të Nilo Ratit, një italian i cili vjen vazhdimisht në Shqipëri dhe sigurisht me një kamer ka regjistruar VHS, një VHS. Për atë kohë ishte kamerë shumë mirë. Regjistron pjesë të Tiranës, tregun, veshjet e njerëzve, mbrapamjetin ton urbane, kulturore, fukarellëkun e jashtëzakonshëm, por gëzimin e lirisë, të gjithë po shitnin, të gjithë ecnin rrugë. Dikur nuk ishin vepruar ashtu sepse o do ishin punë, ose nuk kishin çfarë të shitin, na lote tregtia private. Njerëz që janë të veshur keq, të krehur keq, të varfër, të dobët. Zor se shef një njeri të shëndosh në atë video. Është fantastike. Dhe nuk është shumë e shkurt, është Tirana e vitit 1993, të cilët i gëzohen lirisë. I gëzohen lirisë në fukarallëkun e tyre është. E kam thënë dikujt që i gëzohen lirisë si majmuni bananës. Dhe i gëzohet gëzofit ti, në pjesën e lakurisis, po themi, në mënyrë alegorike, që po i shëndrit ashtu, i kërleshur edhe i zhubravitu, po i është jashtë kafazeve, nuk është më në pikërisht si një majmuni cili ka qenë në për cirë që e në për kafaze, dhe tash i ke dhanë lirin, i ke dhanë dhe i bananë në dorë, e thu, vazhdo. Është një gëzim që buron nga liria. Liria gjithmonë jep gëzim. Absolutisht jep gëzim. Është gjëja më fantastike që mund të përjetojë njeriu. I duket sikur janë çaste të mëdha dashuria, dhe sigurisht janë çaste të mëdha ose në të kundërtën një hidhërim i madh. Po çasti më i madh që përjeton njeriu, edhe sidomos në personalin e tij, po edhe në kolektivin e tij, është pikërisht liria. Edhe vitin 93 ashtu na gjeti, të palar, të zhubravitur, të shëmtuar, të krehur keq, të veshur keq, të varfër ku nuk kishte më, po kishim lirinë. Sot mas 31 vjetësh, 3 dekadash, po themi. Jemi në stresin e abuzimit me lirinë dhe përdhunimit të demokracisë. Sigurisht jemi më të veshur, më të ngrënë, më të shëtitur, nuk jemi ato njerëzit e 1993-shit. Sot të bësh një xhirim me kamerë në ato pika ku ai Niloja ka regjistruar në Tiranë, shef një Tiranë ndryshe, shef njerëz ndryshe. Prap janë rrugë, po janë rrugë ndryshe, janë dveshur ndryshe, janë shumë më të pasur, më të pastër, më të krehur, dveshur ndoshta më mirë në modë se sa edhe në kryë qytetet e Evropës. Po, kujdesen më tepër. Tirana është ndryshe fare, është super ndërtuar edhe super në gjingadomani, pavarësisht çka kanë bërë, por çfarë ka? Janë të gjithë në stres. Pse janë në stres? Janë në stres sepse kanë shpërdoruar lirinë edhe kanë përdhunuar demokracinë. Po nga se vjen kjo? Këtu është i gjithë problemi. Kjo vjen nga që jemi një shoqëri akoma folklorike dhe ignorante. Dhe si pasojë e saj, ne kemi kujtesë të rënuar. Kemi remember. Mi po një shoqëri që nuk ka kujtesë, nuk përdor kujtesën, e ka të rënuar atë, nuk e nxjerr dot nga sirtari, nuk e nxjerr dot nga folderi, nuk e përdor, nuk i referohet, e para nuk di se nga vjen, nuk ka sistem referimi. Dhe e dyta jeton vetëm të tashmen, nuk programon të ardhmen. Kur ti nuk di se nga vjen, si ke ardhur, çfarë ka ndodhur me ty deri sa ke ardhur në të tashmen, thjesht e jeton të tashmen, sigurisht ne jemi në stresin e të tashmes, ti nuk ke mundësi edhe të projektosh të ardhmen. Ose projekton një të ardhme që bazohet thjesht mbi të tashmen, në instiktet dhe në stresin e të tashmes. Atëherë, kur ishim ashtu të zhubravitur, po ishin lirit, kënaqur me lirinë,
Në një farë mënyrë e programonim, kishim andrat e të ardhmes, e programonim atë si të shkëlqyer. Mi po duke mos pasur kujtesen e viteve përpara që kishim kaluar, pa kuptuar çka kishte ndodhur për ne, e programuam keq. Duke ju besuar palaçove të politikës, duke i besuar palaçollëkut, maskarallëkut dhe pikërisht duke abuzuar me lirinë, duke e shpërdoruar atë dhe duke përdhunuar, po, duke e përdhunuar demokracinë. Video e Nilo Ratit është fantastike. Dhe sigurisht ju keni pa edhe pjesë të saj. Një shoqëri që ka kujtesën e rënuar, nuk di nga ka ardhur dhe nuk di ku do të shkojë. Është një shoqëri që jeton vetëm tashmen dhe nuk programon me sukses të ardhmen.